Bleru ka zbuluar se po punon me një projekt të ri muzikor në bashkëpunim me një person shumë të veçantë për të. Bleru e mbajti premtimin dhe po e sjell këtë këngë së shpejti. Bleru pak orë më përpara zbuloi se bashkëpunimi kësaj herë do të jetë me vajzën e tij të vetme, Taren. Subscribe kanalin tim që cilë të rejat e fundit nga showbiz e vendor. Në punë me fëmijën, Tara dhe Blera, si që kemi premtuar. Kështu, Blera deklaroi se po e mban premtimin e tij të dhënë për një këngë së bashku me Tarën. Nuk dihen ende detajet e projektit e tyre, apo kur do të publikohet, por presim që këngëtari të na zbulojë më shumë në ditët në vijim.